se sot kemi të ftuar të veçantë, duke qenë se ka shumë të apasionuar pas artit në Shqipëri. E në fakt, unë i ftoj të gjithë shqiptarët për ekspozitën e cila hapet në datën 9 janar deri më datën 9 mars. Të gjithë ata të apasionuarit pas pikturës, ne do të ashtrim gjëre gjatë këtë bisedë, si qyshe tek, do të marrim vesh me të ftuarit tanë, do të jemi me Edi Ramës, i cili është një kurator i ekspozitës, dhe Mia Enel, është një suedeze. Është një suedeze, por që jeton dhe punon në New York, në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Nice to meet you. Good morning, Mia. How are you? Welcome. Fine. How are you? Gente. Ciao, come stai? Bene. Mirë, tani mua më kanë dhënë disa informacione, mi kanë dhënë tani në mëngjes. Kështu që duke qenë se patëm të shtunën e të dielën pushim. Genti do të na ndihmojë, përveç se je kurator i kësaj ekspozite dhe Mia vetë ka kërkuar me insistim, do të na ndihmosh edhe në përkthim. Ne jemi anglisht folës, por për ta pasur më të lehtë për shqiptarët. Mia po të shikon që tani kështu, çfarë po ndodh? Nuk e kuptoj. But I'm good, yeah, to translate for you. Okej, tani, do të hapet një ekspozitë më datën 9 janar deri në datën 9 mars këtu në Tiranë. Dhe ekspozita do të jetë në KOD, hapësira në Kryeministri, në katin e parë të Kryeministrisë, është e hapur për të gjithë shqiptarët dhe është papagesë. Është papagesë. Është papagesë. Dhe pikërisht Mia ka një ekspozitë personale të saj që quhet Tani, Tani, Tani. I want it all and I want it now. Dhe ekspozita është me piktura, me vizatime, ndërkohë që Edi Ramës është kuratori i ekspozitës dhe në këto momente është përkthyesi. Ne dham një parashtesë, një parantezë, po. Një hyrje. Tani, si është ndodhur Mia në Shqipëri, është pyetja e parë, dhe si ka lindur kjo dëshira që artin e saj në të gjithë botën, pothuajse, ta sjellë edhe në Tiranë. They made an introduction about the exhibition, and they would like to know how you come to be here in Albania and how is it possible that you bring your art here. Genti, mund edhe në kërthasin në anglisht, është problem fare, se kemi edhe njerëz të huaj që në ndjekin. I've been very curious about Albania for quite some time through various coincidences, and I came here in the summer first, and then I came back in the fall and I visited the KOD. And I visited the National Arts Gallery and also the Museum of Leaves. And I found all three very, very interesting. And the history of Albania, the painting of Albania, the contemporary artists of Albania, the many, many artists of Albania that you see outside Albania. And so I made a proposition to KOD and it was accepted. And here we are. Unë kam zbuluar Shqipërinë nëpërmjet një serie të gjatë koincidencash, ngjarjesh që kanë ndodhur në jetën time. Për herë të parë erdha këtu në verë dhe pastaj erdha po prapë në Vjeshtë. Gjatë ardhjes sime në Vjeshtë pata mundësinë që të vizitoj KOD-in, që është në Kryeministri, qendra që quhet Qendra për hapje dhe dialog, se KOD është shkurtimi i fjalës Qendra për hapje dhe dialog në anglisht. Pata mundësi të vizitoj Galerinë e Arteve, ku jemi një orë së bashku, dhe Muzeun e Gjetheve. Hapësira e KOD-it më pëlqeu, bëra një propozim i cili u pranua dhe unë tani jam këtu. Si ndihesh në Shqipëri? Ndihesh që ti artin tënd mund ta përcjellësh mirë, por të mirëpritet mirë? Domethënë, ka një diferencë midis Tiranës dhe vendeve të tjera të Europës apo të botës në mikpritjen e artit? How do you feel about bringing your art here? Do you feel that there is a difference between Tirana, how Tirana accepts art, and other countries that you've lived in or you've shown your art? I don't fully know yet, but I think I live in New York City, and there is a big mix of cultures, of religions, of, well, people from everywhere. So I am not thinking about this as much as maybe if I still lived in a country like Sweden. I'm born in Sweden. So for me, New York is very open, and I think
as far as I know, Albania is also mixed of different cultures and different historic past. So, yeah. Unë akoma nuk e di, për shkak se ekspozita hapet nesër, kështu që njerëzit duhet ta shikojnë edhe natyrisht që pastaj të reflektojnë dhe gjykojnë për këtë punë. Por unë, si suedeze, lindur në Suedi, jetoj tashti në New York, që është një vend ku mblidhen shumë kultura, mblidhen shumë fe, shumë tradita të ndryshme, kështu që duke qenë se edhe Shqipëria ka një mix të tillë, ka një përzierje të tillë fesh, kulturash edhe këndvështrimesh, besoj se nuk ka një dallim të madh midis New Yorkut. Si jeni njohur bashk tani që flasim në shqip? Pyetja drejtohet ty. Si jeni njohur bashk? How did we come to meet each other? Mund ta thuash dhe ti. The question is for Genti. Në tetor, mbajmë që ka qenë në tetor, pata një thirrje në telefon dhe më tha që një artiste e mirë do të vi dhe do të shikoj Galerinë Kombëtare të Arteve. Institucioni ku unë punoj faktikisht, sepse unë udhëheq sektorin e ekspozitave atje. Dhe nëse do të jetë e mundur dhe nëse do të ishte dita e përshtatshme, ka qenë shtunë, nësa kishim hapur ekspozitën e një fotografe franceze, nëse do t'jetë e mundur, a ka mundësi që ta shoqërosh zonjën dhe t'i bësh një tur dhe t'i tregosh galerinë dhe koleksionin e Galerisë Kombëtare të Arteve. Çfarë përmban galeria jonë? Me kënaqësi thash, sepse ishte një kohë që edhe unë mund të përshtatesha me vizitën e zonjës. Dhe ai 15 minutë u kthye në një orë duke diskutuar për artin dhe që atëherë kemi qenë në kontakt. Mund ta pyesim pak Mian, çfarë lloji arti realizon, pra pikturë, po çfarë lloj pikture, në çfarë formati? Do ketë vizatimin të ekspozitës. Po. What kind of art you express yourself with through? I come from painting and drawing, but I use many different medias over the years, and this is an exhibition with painting and drawing. With painting, sorry. And the core, maybe you would like to translate. Unë thot nga një studim rigoroz, klasik, I pikturës. Kështu që kam studiuar arte, kam studiuar pikturë. Natyrisht kjo ekspozitë do të ketë vizatime dhe piktura, por unë kam eksperimentuar me shumë zhanre të tjera, me shumë media të tjera. And the core of this exhibition is, yes, painting and drawings, and I would say it's a poetic work that speaks to many different type of people because there is a personal aspect that I think many different type of people can relate to, but it also involves thoughts about specifically painting and drawing, Puna ime shumë poetike, besoj se është e hapur që I flet në një mënyrë simbolike shumë kulturave të ndryshme, shumë njerëzve, shumë individualiteteve, por është kryesisht e fokusuar tashmë në këtë ekspozitë tek pikturat dhe tek vizatimi. Yeah, but what kind of paintings? Like you paint people or okay, fine. Ju do merrni me njerëz, pikturoni njerëz, natyrën. So the question would be abstract or figurative? Okay. So it is mainly figurative. I don't make a big distinction, but it is definitely figurative. I work with I simplify the pictures and paintings, drawings as far as possible, distill them, put as much as I can into something that is seemingly simple, whether it's a balance of colors or subjects, etc. Arti I Mias, kjo fazë e karrierës saj është e bazuar tek shprehja figurative, jo abstrakte, po figurative. Shikojmë njerëz, shikojmë zogj, shikojmë fytyra, shikojmë portrete, objekte që I njohim, dhe unë përpiqem thotë që nëpërmjet, unë nuk e bëj dallimin midis abstraktes dhe figuratives në punën time, por tani shprehem nëpërmjet figuratives. Unë e distiloj shumë mirë punën time dhe përpiqem që ta thjeshtëzoj deri në maksimum për të shprehur idetë e mia më së qarti. Ta pyes tjetër po ashtu, me që ju jetoni në New York, jeni nxitur nga ekspozita e Kryeministrit në New York për të menduar që në Shqipëri bëhet art? Since you live in New York, did you have a chance to see the exhibition of our current Prime Minister in New York and think about it, that it would be a good place to have your exhibition in Tirana? The art of your Prime Minister just touches me very much because it's a personal work of art by someone who is clearly trained in classical arts, training, drawing, sculpture, painting. Yet his hand in his art is very free, and it's very difficult to come to this. It's like him. Part.
free. Yes, but it's very, very hard for artists who are well trained in classical arts with the hand. Today, there are not so many artists that still use the hand in their work. There are many other ways of working. And he has this quality. And I did see the exhibition at Marion Goodman Gallery, and it touched me deeply because of these facts. I know the gallery well, I know the program, and obviously I would see the exhibitions at Marion Goodman Gallery. Arti I Kryeministrit tuaj më prek shumë, unë kam ndjekur ekspozitën, e njoh galerinë mirë, Zoti Kryeministri ka pasur ekspozitën në Marion Goodman Gallery, që është një nga galeritë më të mira sot në botë. Ja njoh programin atyre, kështu që pata mundësi që të shkoj dhe ekspozitën live. Më pëlqen sepse arti I Kryeministrit është arti I një artisti të trajnuar në mënyrë formale, akademike, po që ka të lirshmërinë dhe mënyrën se si shprehet, akoma punon me dorë, është shumë I lirë, shumë I çlirët në atë që bën. Genti, të thash se e lumtur jam që ti ke ardhur për kthye, sepse ne kemi vuajtur me përkthyes për njerëzit që kanë qenë jo shqiptar. Ne kemi përfunduar duke përkthyer vetë. Tani, do kalojmë pak tek Mia edhe si person, sepse shqiptarët janë kurioz të dinë. Ne jemi njerëz kurioz, prandaj ecin kaq shumë këto reality show të ne, të dim si ha tjetri, si bën ç'a bën. We're a bit curious about you yourself now. Yes. Tani, mua më vjen keq që Mian e kanë vendosur këtu që ka lindur në 67, sepse nuk duket fare. I'm really sorry they've put the date of your birth wrong. They say it's 1967, which clearly it's a mistake. You know, you should be a lot younger. It is. It's not. It's not. Just as that, nuk është gabim. Se duket sikur ka lindur në 89 sa unë. Seems like you're born in 1989 like me. Ti ke lindur në Suedi, punon në New York të Shteteve të Bashkuara, punon dhe jeton aty. Si u gjën Mia me pikturat? Ku ishte ai momenti I parë që ti the, okay, unë bëj për këtë. Dhe more zgarravite bëre gjithçka dhe e kuptove që je aty. When was the first moment that you felt that you would become a painter? When you felt that, you know, painting is all you can do in your life? Two moments. First, both my parents were artists, both were painters. Okay. So I grew up in the art world, and my first personal art experience was when I was 4 or 5 years old at Smack Museum in Ghent. I saw actually sculptures by an artist called Panamarenko, and I felt it as a personal art experience that never left me. And I can still see traces of that feeling into my paintings today. Can I just... Yes. E para njëherë, unë jam bi artistësh. Të dy prindrit e mi kanë qenë piktor, të dy kanë qenë piktor të trajnuar në mënyrë akademike, do më thënë shkollim formal për pikturë. Dhe mbaj mend eksperienca ime e parë ka qenë 4-5 vjeç në muzeun Smack në Gent të Belgjikës, që kam parë një ekspozitë me skulpturat një artisti që quhet Panamarenko. Dhe ndjej që sot e kësaj dite ajo eksperiencë e parë ka një rol shumë të madh për mënyrën se si unë shikoj artin dhe tek ajo që unë transmetoj nëpërmjet artit. And second? The second one was during my teenage years, I tried to do other things, find myself, what I wanted to do. And I quickly, around age 19, slipped back into the art by going to an art school founded by a Bauhaus member, so many different materials. Okay. And after 1 year there, it was clear it was only painting. And then I left for Paris to go to the Art Academy in Paris. Pas eksperimenteve të viteve të para të viteve të adoleshencës, unë në moshën 19 vjeçare u futa dhe u regjistrova në një shkollë të mirëfillt të arti, që ishte e ndërtuar nga antar të lëvizjes Bauhaus, që është një lëvizje me shumë rëndësi në shekullin 20, për mënyrën se si e koncepton artin, që ka shumë materiale, me të cilat I fillon punon, jo vetëm thjesht me bojë dhe pikturë, pastaj pas një viti fillon piktura. Unë pastaj në këto moment, pas këtij edukimi në Suedi, kalova në Paris, ku jam trajnuar dhe shkova në një shkollë arti të mirëfillt. Ndërkohë Mia ka marrë edhe vlerësime dhe çmime. Mua më kanë dhënë këtu 4 vlerësime dhe çmime, që është në vitin 91, granti kulturor qyteti I Vanersborgut në Suedi. We're talking about grants and awards now. The Vanersborg grant. This was in Sweden. Kjo ka qenë në Suedi. And
I don't remember what year was. 1991. Yeah. You see, I'm 50 years old. Yes, I was 2 years old, let's say. And no, it was an award for, I had studied at the Art Academy in Paris, and I was still studying at the Art Academy in Paris, and I made an exhibition. Was your first prize? Yes, I mean, it's the city, the only prize of the city. So Është there's vetë no një çmim first. që ai qytet jep, thotë dhe më takoi mua, ndërkohë që unë po studioj në Akademinë e Arteve në Paris. Më pas, vetëm një vit më pas, në 92-shin, Ministria Franceze e Kulturës dhe Marrëdhënieve me Jashtë në Paris. Tani, këtu çfarë çmimi ka marrë, sepse më kanë shkruar vetëm ministrin, kështu që. Yeah. The Ministry of Foreign Affairs of France Yes. in Paris. Yeah. What kind of prize was that? Çfarë çmimi ishte? Because I don't have the name of the prize. Yes, it's a prize that was given. I had just finished the Art Academy in Paris, and I applied to this prize, and I was given this prize, which is prestigious of the. Maybe it's the foreign in people France. studying, yeah. Yes. E kuptoj. No. Në 97-ën, qyteti ndërkombëtar i arteve në Paris. Cité culturelle internationale in Paris in 1997. Yes, that's an artist residency. So you get an apartment and an art studio for a year and a half. I got it for a year and a half. And it's very interesting because it's international. You meet many artists from all over the world, and you're smack in the middle of Paris. Kjo ishte një rezidencë, e cila ishte gati 1 vit e gjysmë që ai jep qyteti i Parisit, ku i ke të gjitha të paguara nga qyteti, nga jetesa, nga apartamenti tek bojra, tek studio, tek materialet, që ti të shprehësh veten tate nëpërmjet artit. Është i vështirë për të fituar, por që zonja e ka fituar. Po, pra. Dhe në 2004, shoqëria skandinavo-amerikane çmimi i kulturës, këtu e ka të sqaruar në New York. And then in 2004 you got the award for Scandinavian American Cultural Society. Yes, I had done a series of exhibitions in New York. I've been present, and I came as I had been 10 years in Paris first, studying and working as an artist. I had been in New York since 1997, and it was an award for the artistic work that I've done in the United States. Ky ishte një çmim për gjithë karrierën e time deri në atë moment. Ishëm e gjenti. Mia, ishte shumë kënaqësi që ne do patëm ty sot këtu. I ftojmë të gjithë shqiptarët që në katin e parë të Kryeministrisë në datën 9 janar. Nga data 10, më falë, se 9 është ftesa. Ma kam shkruar. Nga data 10. Ftesa. Nga data 10 janar deri në datën 9 mars keni të gjitha punimet e Mias, edhe sigurisht kuratori imazh Gent Gjikola. Ne falenderojmë që ishit të dy së bashku këtu. Të dashur miq, ne do të shihemi sërish nesër të martën në orën 8 mëngjesit. Mos harroni Instagramet tona Dajana Vispo Shabani dhe Besmir me Tani. Shihemi nesër.